Доклад атмосфера на бульвар. Ka në kran tjetër atmosfera e ndeshjes, policia pranit të shtuar. Dhe kohë këtu zhvillohet protesta për ushtarin e lirës. Kancelarive evropiane që vazhdojnë të kenë mentalitetin e kohës Bismarckut. Nga edhe po vojnë. Nga ana tjetër, qeveritë shqiptare, dy anëve të Matan, këtë e Drinit, duke zbatuar dhe qorazi të nërkotarve, bëjnë pjesë marës dhe primin e padre, dhe gjithatë speciale që është në hajnë, duke arrestuar komandantën u që kësë që është jurë Kosovë. Ideja që u një të e për për hapur, ata duhet të përëzëjnë. E jam, bildu një këtu këtu. E jam, bildu një këtu këtu. Në nuk një të bërë, një tim është Kosovë, një tja përëjnë Shërbi. Një të pa që të vërë Sërbë, shpërën atje, dhe ka arrestu të shi komandantit e u që kësë, një një styre ka arrestu edhe shokën tonë. Luftari UQK-s, Tritan Gogjaj, është edhe luftari të komandantit UQK-s, akuzohen patërsisht nga Prokuroria e Gjykatës Speciale Kosovës në Hagë, dhe të afektojnë të drejtë, dhe të fajsi, sepse lufta. E jam ti, uni këtu këtu, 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 Ashtu si gjithë dritarë të taj shumëra, në shmarë shumë në shumë që të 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 shumë për milion e në rinë, ata nuk më versohën nga një më nëjë është një besejnë nga një shumë në shumë sepse dritë e tjore shumë dare e të shajnë të bjegë e mësire. Lufta e ushtrisë nacional e ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk mund të denigrohet nga askushë. Ajo ishte rezultantin e fitore e gjithë rrugës mështrake e shumë gjeshare të popë shqiptarë për linje të basurën vetë, me trojat e tyra ndarën nga dishën i njëri që fatkesisht e adresisht quët Balkan. Luftarë të UQK-s, luftën e fitore dhe tyre të madhe, atën e mendje në zemë, patriotizmi dhe adetarismi dhe burrave të mëlejtë po biton që gjenë shkasërodi Skënderbeu, Ismail Qemani, Enger Hoxha dhe Adem Jeshari.